Ka thonë që stajet me asgjë. Tash po prap, tha nuk ka bishkine që mret. Agim tash, të lutëm rruju. Pa marë pasur, tash rruju. Edhe njëherë ka arda agimi bashkë me Sali Qekon, në Zvicër, dhe në Gjermani, Sali ka qenë edhe në Gjermani të familia ti, për të mbledhur armatim dhe ushtar, për t'i bashkan gjitur u qëkës. Kjo ka qenë arsua që ka qenë në Zvicër, ku ka morë edhe armatim e shumit. Agimi ka pas shumë shok oficera zviceran. Bili me njëri ka pashpunuar shumë gjatë, e ndi kam miqësi familjare me te, i cilë vërtet na ka ofruar një arsenal të tërë armësh gjatë luftës. Nga që kishte qasje të drejtë për drejtë ushtria dhe gjërat të cilat, për cilat ata nuk ishin shumë nevoj, ne e pëshin falas, po ishte pastaj një sfit tjetër që qështi i dërgonim deri në front. Ka qenë kohë shumë sfiduese, me shumë gjërat të qudiqme që njëri një jetë të tërës mund t'i spjegoj. Ma të rëgoni takimin e fundit me Agim Ramadanin. Kishit një parandjenjë? Jo. Jo. Jo, veç ka qenë e qudiqme. Në momenti kër ishte duke i mbatur këpucët, i thëmë Agim t'lu të mërujo. Se që kisha një frikë, nga që u banëm 10 muaj në luftë. E fitova atë besimin se është njëri, ashtu si që kishte edhe nofken, ka thonë që stajet me asgjë. Tash po prapë, tha nuk ka bishkine që mret. Agim tash, të lutëm rruju. Pa marë pasur, tash rruju. Pse tha, do t'i shumë? Ndalje të derës, të shtu e di që du që apo pyt pa lidhje. A mdo shumë shumë, tash du shumë shumë. Pse? Aski qefte e bëjtë pjesë e historisë? Tash ju, nuk du të bësh pjesë e historisë, du për veti. Historinë e du, dhe të mbetët ku është, shpresoj dalmi faqe parë, po të du për veti, jo për historinë. Kjo ka qenë e fundit. Kjo ka qenë e fundit. E fundit. A i niset për Kosovë? A i niset për Kosovë, me njëherë në luftë kanë hyrë, dhe telefonata e fundit ka qenë një natë para se të vritej. Aja është vra ka qenë o ditë e djelë. Ishim dhe më tregoj, se më pa treguar, që do të asulmonin kufirin, po pa data, pa këtë gjëra. Se vetëm jam mundësi, për herë ka pas mendimin se... Më falë, lutëm, po dumë veç edhe një detaj. Agim Ramadani pranohet në akademi. Në akademi artistike, po. Artistike. Në akademinë artistike, në një komunitet të jarë zakonëshëm. Dhe ju e telefononi Istrefin për mja komuniku lojmin... Gjatë kohë sa ishte në Zvicër, kur erë me marë ushtarë, i tregova se daja e Agimit jetu lahaliti, asë kohë kishte lidhje me akademin, dhe tha do të kishte qenë mirë që dhe punimet e Agimit i dërgonim, se ta është një konkurs, do të ndërkomtarë. Dhe më pithom Agim, ta është ti dërgoj punimet në konkursa, banë që ka të dush, punimet ta është janë dorë tande, që ka të dush banë me ta. Ta është okej din përgjithsi gëgja e madhe, se vërtet ka shumë punime Agimi. Më vjekesh për popullin tonë që aqë pak e një punën artistike të Agimit. Nga që Agimi s'ka qenë vetëm në artë i përkryër, po ka qenë edhe në poezi, ka qenë dhe në këndim, ka qenë një këntar i arzakonshëm. Të gjitha instrumenteve ju ka ra, duke filluar me gitarë, me fyllë, me qipteli, me sharki të gjithave. Dhe i dërgovën ato punime në konkurs, pa mendimi që do fiton të asë më ka shkuar mendja, po të ashtë letjenë, pëse mësta kemë në CV të Agimit edhe këte. Dhe në ndërkohë, u bë të totë, më njëftoj që do të ndigjoj një lajmë të madhë, dhe më pa thonë që kur të tëmë, do të ndigjojsh një lajmë të madhë, se të tëmë dhe të komunikon të kështu, përherë me kode kena komunikuar, ta dish që atëherë do të tëjmë kufirin, nga që është e pa mundur të bëhet një luftë në Kosovë, duke shti armatim me gomarë.